Robert Bitli. I nderuar kryetari i Këshillit të Qarkut, Zot Ivangjel Ndreko. Të nderuar pjesëmarrës, motra dhe vëllezër. Sot jemi mbledhur këtu me fashistë nazistë për çlirimin e vendit deri në fitoren e plotë. Ne do të kujtojmë luftën tuaj heroike të këtyre partizanëve që nuk ushqyen arsyetën e tyre të shtrenjtë. Ne do të kujtojmë me krenari komandantin e fitoren e pavarësisë të këtyre ato të jenë shumë të vendosur për ideale dhe kujtove kulturore dhe liritare. Unë ju uroj nga zemra duar festë të tuaj. Aktive të suaj heroike. Qatrat e kësaj krahine u ngritën këshillat antifashiste nacional shqiptare. Di bazën e tyre, më 5 qershor 1923, këtu në fshatin Sheq Barinas, në qajirin e Zarik Domit, në formua këshilli nacional shqiptar i krahin. Do të shkotit, reformon një e Stavani, Luri Qoqi, Zarik Domit dhe Gati Gjorgji në Sheq Barinas. Kovi Tiranës në Gjokalli, Ajvas Kaçanovi në Urneburit, e të tjerë. Rruga luftarake e batalioni Parizal Semali, nga pushtusi nazifashist më 29 nëntor 1924, dhe një kosisht duke rivendosur pavarësin e Shqipëris, pavarësi që ishte shpallur. Falenderoj për pjesëmarrjen të gjithëve, pa të ndërë vazhdim të festën e shumë të tjerë. Ka të kemë ndërë